А да, не, кожерна кит керман ва. Диет, бомба. Хунто го фера е. Магнума муйте. Чека дали ти? Че, мир. Антел по мачет, антел. Пико. Хунто го фера е, мадафакин го фера. Катро те 3 милион. Плюс гаража, плюс милиона, мулти, мулти. Мулти лойсу. Мерни што кофера, мерни. Гиуни. Гиуни кофера со со дали апдейти. А, ама, каде ама? А му име чун караш? Ти сва ке ле комеци? О, пешоп, са му да шме почат кер првети, а? Так шо? Прво е. О, пали бе. Но са шме мшкел замър. Пошкай, пошкай нер ме чура, а по люют, чо се люют керем бот. По лужа. Аха. E që ka dy në i kjere. Sune është i bati. Shumë është i bukur, a? Gafi, a ko më zimë ose mi marë paret mija? Ska. Urno? Oooo. Qko bukë, shtu më t'jallë? U, pali me se që t'ja ka bërë. E shtina me ka një mena. Një mena? I morë të kjera, bërë. Ko është ti një mena? Me ly. Qëtma dhe mu kjeri, kani? Qëtma dhe mu gjatorë, qëtma? Qa, po t'ja një qaj nëse e shtina? Përta këshira apo mujtë me shtike? Ej. A mu së në shtipe, e shfarë, ti s'ka shfarë. Këta shpej që të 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 të... Kjo ka një farë foti. E, ki vala baksuzë. Ma bre kapi se myte mor burë. A i tu mërë pare. Së da është kja përë, e kam që kjo. Iktash se s'kom energji hiq. A i tu mërë pare? Po, po. Qo mi edhe mu kani, qo mi edhe mu. Jo zbon veç njoni duhet. Veç njoni? Veç Jokeri duhet me jalë shumë. Ta shkja u mu dhe edhe. Magnum. Që i parët boj miliardere. Ja së moqa vës njone, ta përshe. Lema, lema qëtu, se i kom këveç 40 milion. Plus 30 gjys. Ose u knaqe dhe kytu marë pare. I dha sharm kejt. A ma i ki, ti normal kejt. A mi dha? O, ma i ki, a... Muzik mi kja, si s'kom RPG. Si kom pas krejt. S'kom RPG, s'kom sene, mushum, mushum. I dha sh. Mushum. E dhe mu kati, RPG. Ja mus mi kja. Se vaj bëta. I love you. Vesh RPG nuk më kanë arë dhe e. Kejt më kanë arë tjerë. Jo, RPG 0-0 i kom. Se ki qëllë? Që shmërë se kom qëllë qëllë të vojnë qëllë më ndorë? Valla se ki. Qëllë ndorë, qëllë? A përshë? Qëllë, ma kje apë qëta? O, më falë. Fali, se vallaj pa jiri. Vallaj lup, thik, në këthiz. Po më dhele alertje, tu e pret kontinu, po të mëshoj. O, tonë këto miliona, meri do kofera ti. Qërë shuki ik me qatë kjarë, pi qatë ty. Asë është një shukja? Ja. E? Po të shku në ati zbon. Ku jeni shuk, tu është kone me mecin nga fi shukin. To njëna qëtu? To njëna zëtë, tonë. E, a ko far kere, shtu diçka interesant në qak mutë që e ki bërë. Po do kje e rajon bërë, nëtës. Njo i vogël ish, që kina jubë më në qirjat. Kush e ka thirë policia në këtu, be? Zdi, va, une nuk jo në të mjekë një policia, une veç jim të marë pare. Ka një, a bon ardhë me mi dhonë? Ku po dënë për burë ti me ti dhonë 200 milion i ki? Arm, arm, s'po du pare. Arm, arm. 200 milion i ka njeri. Unë e qëtu me 44 milion, që a me bo? Rito, e, këtë kërë kurse këmë gram. Shka e ratë të bo, a? Shka e ratë falë. Koro ju të tani? 285 i kom për momentin. Ngoj mas me cit! Ta zhune dalë qëtu edhe im ledhi pak qëta miliona. Shumë i ka një aminolja? Në bu! Alter! Qa ashtu? I jemë dhe? Qa jemë të marë qëtu? Ju ku ka shku pizi?
Ata thirin ke t'lesterin se ma lodhen qëtra policia mor bur. Qështut kur në vahë ka një për herë të parë qështut nga ka unë qu. Rrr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 
paguvata. Që ka furja. Po më burë më surra një këse ko për kejt. Mo bre ek, mo për se më të ikmi policist. Paguva 200 dolar të shëpet jenë të mjek. Vest më shet në shtu dika. Merni që të pare pak. Merni pak kofera se ju vynë. Ju me ka 200 milion të ly pare sa ma shumë edhe ma shumë. Merni. E ku që ka që përthi gumen që t'i kjerit? No. Vesh t'i ka shurë, një sekund, a bon. Po. Ik marë polis. Ik marë polis, mos më lëta manet, se gumen e kom që përthi me, e pare ju në të ramë. Mere që të pare dhe shduku. Hajde, del, del tak. Del. Del. Merëm nga te, kani. Del. Uj. Del se tonë këtë kofera e ndurua, del. E që shërëve ti kani qëtu? Telefon. O, që më policë. Mirë. O, që kjo stacioni policisa? Jo, garaj. Me ka njoj e kjo, a? E ti mnet kiki se që edhe shpërtheva gume njak. Më suftuj që ki policie? Full policie, nik. Ik një më suft. Ik kin që tu tas! Hin kërë. Hin kanë hin, a du me i. Vaj. Hin shkojmë nërë. U heken. Që e këllot pare, ndale. Ta shkojmë nëllë të parking. Adi në parking, ej. Adi në parking nëllë, mëron t'i katë, mëron pare, bat. Së po mujnë me gjujt, be? A që? Që së po mujnë me gjujt. A fu pas zotin me një kombi, së po mujnë është më drejtu. Ba, ba! Dyta ato në të pare, mëron e. Një 200 mjëllë i upa, vesh me arde ishtë tu. Hale pak faqi dhe më burqës, po jetë. Ako... Ako më diqka me unë dhe rune mërë dhe. Snikës. Kupi cigare veç. Po ndale mërë këtë muzikë. Muzikë. E music, tëm të kofere. E, ka përcien. E, kur ko me ardhë kjo update i ri, kena me hungëra. Dale bre, dale bre, për që muzik pa se e kom një gjithë, se ti kom. Shumë shpejt i një armë, mërë ju dhe ishtu. Shumë për policia. A të tërë një që të lasterin, e si një kera dhe zhjithë në sterin, në të të najke policia. Sa e thira une? Sa e thire? Sa e thire? O ik ti fulan bre, po do mi hunger krejt pare të GTA-s. Ik pja ty. Që s'po i ngjet shpirë. Hyp një kërë, hyp një kërë ta i ki policin, hyp një kërë, shpejt. Hyp kani, kani hyp. Gajta, s'ko lidhe mu, mu su vjen. Heke. Une se kom mor policin. Uha, tonë këtë kofera e. Shka e gërë ka pare këto. Arabi GTA-s kja është. Kjo është një anëzirë ndyre në GTA-s. Kur në rrasi never nesëm 8-4-ve, forever ban. Jo never, po forever. Jo, man. A sa se ke hongë t'i ki... Ka... 4-8-mi ka ma përna. E, që ta polit kërë pora, se thiri kërë kusha? Sa
Sa her me thir bur. Që po ma që të shajen të ti bur. Po ma të një po dit. Dekin janë. Da i kari, shko ma një. Kali, kati. Që e prit vita, kati. Ton këto pare. Miliarder, biliona jonë shumë voga. Jo, mos më bërë për kat, bre. Prit, prit, prit. Sem. Myte. Ate jep kati. Kisht ljarë nuk nga qitë, vesh një 7 km. Ta shka 2000 jo mka i lomë bas. Se s'po mvyn ato ka 2000, ka 2000 jeq. Qërë? Krek shtu teleport, a? Po. Po duhet mu festu pak në unë nja. Po përse policia, mo policia. Po përse policia, po kallë. Jo, po se 45 milion e me këngjem, cifrat e nelte. E me cive. Që e me ci, sa i kiti? 200 e në në maj. E, 200 e në maj. Shka 200 e në maj? Milion. Zotnija ka punu të notën dhe i sa kena nejt na. Shumar pas kemë përpara, o tute se po jeta. E shumar prom. E shova dhe ku marru sa ba me qumë 5 munat Zara më ka zonë gjumë ja dhe... Qka, kafi, mos li vetë? Vetu pas kanal kompiteri, ku dhe pash... Po do mu bloku kjo gëtaja me qëto miliona e, pesa mi? Qere? Ku ku kani, që po këse qatë qumë? Qa e tu bo mërë gjithë dja që po këse? A gjyve me si muhe? Ku je? A me t'myta? Vetu. Në jesë në rebusë, shiko që të qatë. Bon. Se ka i përdo a? Se po më gjumë kapak kapak, po më gjumë ka i qipte. A, shtash. Ma! Ma! Shuki, je vesh si kur mafia 2, a? A. Ta është përshkoj mindrum i bot zeza. A veç barë dhe zjeti, a? Gati sa i kiti? Unë i kom shtatë... Gati 80 milion i kom. Ku, mos bëj gare. Po, vala. Unë i kom tash për momentin 45 milion e 500 mil ka do në bo. Edhe në bank shka i ki, qëre? Krejt, krejt komplet, 40 milion i kom bank, bac. 40 milion i kom shtin bank. Ska lyje, stikin të do. Po do me mor kabata ka ni. Se s'po muj me gjujtër e ty. Po më nalët, prit. Po mor. Qishtë të po gjujt, kur po gjujt ty po nalët, borë. Ka ni. Se ka mund është me dek. Po e kam bo, mos me deka. A i ki bo, a? Po, po. E di se më vrati. Jëmë dhe ta ongër trullin për njerë, për njerë, për njerë, për sërë së ka bërë. Shko shkojnë këllu ma te, u kallë, u kallë. Kuku, u kallë kjo e. A të provetër të jone? Ma, ma, se une des me jene. Se dhe ashtu kështu e kom vini e kuqe. I ku shkaj pisi, kështë? U e hu për më njërin. Që e ku shkaj? O! A, pjesë mua është këllash, bëh! A se ka për që u bua? O! Qa ka mo ato moca kani, adhe ngim, ngim, si se tu ngim mirë burë, duhet miliarda me mjerë. Sko vëlla san kja të s'kish qki mos. Mirë, mirë. Kështë, kështë kjera, kështë. Ulici me ta hekën, edhe pare. Edhe me ndërsh kjera.
Ja, e myte edhe. Ribum, ribam. Kë myti. Qom ka një mull, qom mu? Jo, jo, ka një mësjan. Shom por njerit me 60 milion, une me 40 milion. Ku ko këtu, këtu këtu, du t'mu kon pak human, o gafur. Du t'me dit rendin. Mira, mira pura, mira. Për të povi. Këto ka 2000 që i lonë basë, nuk ma ndin, jes. Pritu në vi mbladi se gjuna. Aj, ti mbladi se ti spojlejsh aja centin mas. Edhe 300 milion i ka do në mi bo. Ka pëshko, që ja u njerëzve pak. Njerëzve që ka nevoj. Apo ka pun të voj? Ju bës si Pablo Escobar. O, skuza. Mamma mia. Erda. Po, oh, qka jë mbra, shumë jë, shumë që ta miliona. Ma shumë po ma shtu pi gafit se pi vjetë. Po dhe, dhe mune qashtu, po valla, dhe mune qashtu pi te ma shumë. Po e me e kom. Ka shtu, ka kur që shumë të vipar. Ani që pishtu, të mune pro me një të mune ju. Aba. Po mune. Vesh livreti. Ashtu vetë shaj ti se ma shumë po marrë qështu se... O shukri, i ko burë. A erë kjo shukja, i këpër burë pishtuj. I ko burë se 200 milion i ki. Le, le, nërë, nërë, le, le. Le e ashtu im shukja. Mos e mëtë një njerë i morë burë, mos e mëtë një. Omar, mos e mëtë se lakëm qëtë tash. Në për të mësi njerë i kë. A i 200 milion se të një e dhe për në i merë që të pare. A i din se kriza botërore e ka kopë. Nga ka një zanë? Ku hupi mor vlok kjo njeri? A u bojt i duk shumë? O ka një? O, këpërit bëse... Ja kam shku vetë, se... Adi e po mua qëtë zi. Që dhe rrët kjo e? Gafi mërë me qëton. Qe po vi? Kuku! Shrej! O u kola, ja qipa. O u kola! Atë mora shuk ishë aty në eksplozionë? Te, ka une? Qysh mora vla une kjerët i që vëna e? Shakar që ka mbëllon dhe të stupe? Kuku! Kuku, m'fall! Shka u bo mërë burë? M'fall, m'fall dhe plumin n'kry! Faj, kuku! A prevarant tjeve kani? Ejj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 j
Mo mut. Ole jo. Ma prune kjerin tash më së shukja atin. O! Ku është kjo? E pa kjer. Music. Music. E që si kanë apo milqeshe dhe mu qasi? Ose mytë dhe? Kuku të këtë miliona. Kanë apo në qasi vetë rometë e mu në qukë. Fireworks. Këmë porë, o tyrë, këmë porë. Unë zdi, a në gjenë qëtë porë tona kur i merë njerë jasë në gjenë, burë. Pyrë në gjenë, në gjenë. Ku bu? Tonë këto porë, po këmë gjenë kataltore. Në cka ka? Tona heci në shta. Pyrë? Qyri sa po ecin? Ja, ua s'po ecin, kejt pak po tërën. Po ti shpejt kur bind, sa ti ber ti mer. Sa ti ju nume taja. Sa po ti me, hajde rrim e një ven edhe morim i pare. Qa po vi me kjerë sa po e vjeli, e bona një vjeli. Qe po cim. E bona një vjedhe, erda. Që e kjo bërë? Që të ndime në parë që të mërë bërë. A që une e qova ma herë. Music. Merë një që ty, opa, erdë, kur që i sva gali i kaltë. Kujne e kilëshu, kujne e kilëshu pare, to. Ti e. A më kujne e kilëshu, unë s'po marë sen. Që shukit e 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 sh
A më shuk i dosh me ngajt ka pak, por me najlon, me na marrë dhe neve pak, me najlon pak. U zdip se arshove njerë njerë 200 e diçka milion, unë mi pas 200 e diçka milion, kur se luj gëto onë mu? I to po artë i ve, i vrat gjem për po artë. Qëri nalë të kofera, shuk jam unë shmi mri? Hypa i nalë dhe për gjatham kofera, hyp nalë. Që kap këtë e shuk i nalë, meri. Qëtu, qëtu. Nalë, këtë. Nesër. Ma bre burë, qëka mu ki kap, mor vlallem të marë pare. Nesër, qërta C4 është në shpinë, dhej. Ik bre gafi, ik. Yes, yes. O, Samir, këtu po më vinë milionat, ju atje pa miliona, e ni? C4 është në shpinë, ja ku më gjitë njeri, da. Njerit. Unë e t'myta, unë e t'myta ti myte mu, që gjashtu? Që ka një finali vini. Unë e t'myta ti myte, na u myte mu, opa! Po që t'ljarë bre, në unën... Gjë traktorin. Ate një vjedhje t'a bojmë që tu, adin? A i zeti vetë, gafi. Zdi. Nërë. Ja. Ate me traktorin. Anan, bip bip. Ma mër burr. Shka ndulle për para. Ka një shkenç ta? Shkenç ta? Kush? Kush shkenç ta? Parkerit që kjo? Ujdi. Kjo për transformim gipsit, re gips. Ate burr, ate ta qenë mund që lea, test ta bëj një videoj. Që kjo dhe? E që s'kom video për nesër, pa i gare. Mund që lea. Leti mund që lea, të përsh zote. Traktora, traktora. Traktora? Qe? E ha, që qëfa traktori ka që? I kse sticky bomb ka fur? Jo bre qëfa sticky bomb e. Sticky, Ricky, në vina veç e kiki, nëse zmon ti, ndon këtë jo tjetra. Qe? A kona i flok aty të ju? Ha? Jo. Se? Hej, që fa? A mu i me i për mas prit? Se di. Po. A mu të mu që. Më qëti, që që, kim qëti. A do një mi u fla dit pak e, se në zet. Kështë që kema? Kuhu. Mo mërë? Fladitja, fladitja. Që shukit qka i bune e? E kam që s'mu i me të pofuzio, a? O, kane s'mu i me më frës! O, ti të shtyja? Mo! Mo! Që s'mu dhima? Që s'mu dhima? A pet mu arzitën plumat, be a... O, bro, kane që sham këdha, nej? Qka? Në mi kjeda në arba t'i fulla, po? A, da, dhe t'i boj edhe 50 milion rafsh. Qëm i që t'i boj 50 milion rafsh? 7 milion edhe 3 milion edhe t'aman në bod. A mund është me në dhe në arba t'kejt? Shkam dhonë dhe kejt. Ti ka dhonë dhe bo. A, që? E vyta vet. Po dupe asi vatrometa, se po t'ja asi vatrometa ten. Of, of, of. Që shërë dhe ti këta vlog të unë është shpejt? Kanim ka qukë. Ik. O mërë burë. Kundak fryre së dhe jeti njeri. O, kush më shkeri jak. Mo sakit. Mo së dhe më sakit sa bat. Mo tat. Mo sakit. O, kuuu! Ue, si shumë kje ka t'kater! Bravo t'ko, t'ko! Miliona, miliona! Qoj këtu, qoj këtu, ku? Tom këta kofera e... A më nuk o t'u inxje ka një për njëra, bu... Te në cilë jobin pak ma shpejt co ka inxje si këto njërin. Ikse me bomba ke po qëtë. Më shka bombe.
Smoka. Odejak će smoka, tu je to. Prvi tri. Festoni, ceni bo, multi, multi milionera, Festoni. Vromor! Špejt na ga Vromor bo. Aj, sisi. Čelak je ofena tu goj. Mozga šum. Jak šum. Kušten toj mom liče. Kušten toj. Ten tim vros je. Spoko kamu ksiki. Češ tu me boli vidi da se tu vrlo. Štraju, štraju zamar se skička čuoš. Čil. Policijan to na one, čo rekuje no, ne? Luzer, luzer. Ama ta šo? Aj ti. Aj te ti. O, to ta policija. Kani, jak maći ta policija? Ej, miši ta policija, mundeš? I pa skabo, ljudi pa je 50 milijan. Aha, pak marat ka bola je slim. E da, peš mi ga dalim? Ja, kuška bi vši pa kanalim. Kuku saku feri! O, čut kani, aj pa! Festoni! Festoni će dit e multi milionare. Čurek, čurek, meci. Festoni će dit djem. Festoni se kjo dit vjen veš njere. Je. Katër muj, bes. Katër muj, oski vajt. A muj me dvron me që si qëk jetës, ka fus njo? Po, po, muj, stop. Bafat! Po re, tak post njën, re! Ajt, ujtë! Re! A mu ka prish pula i re mor një ven? Se mor vla mu ka prish pula... Ajt, shkoj, mytë! E ke lom, për kërkon e ke boa? Po mu ka prish pula i gjestikit po më këthen, bax, bax, qërë? Zdi që ko? Vare, gaf, vare, gaf! Čenefin došta meške. Prej ta fust njeren kjer që si? Dujar do fust. Mëjten policia. U sa kuferi. Që ki spongije që ki djali. Që spongije. Jed la njeri. Që posh dhe këpare. U kani qak i këtyri. Dhe këpare bur. Mobe se lafë po më qëtë edhe ti. E di se shumica juve që pekqyrni që të video kiri... Kiri që e vëmë multi. Kini valoj. Po, do të bëne... Së shkriti. A kanë më vëllë këta ajo? Po, po. Që të video e në matë mira, që bëmë kështu. Normal, hiç pa e ditë. Pa e ditë. Pa normal, se jam të bu une. Edhe une që 30 minuta jam të bu video. Ani jo. Pasha zotën të bu. Edhe une, valla. Pasha zotën. Që 30 minuta jam të bu video. Jo, 30 minuta s'njera. Unë ku mdojnë mikrofoni vetë muzikën ku me qitë, që shka s'ke da folu, për që ku marrë. Ako ligë. Më 30 minuta ko me mikrofoni me krejtë. E, une... Ate gafi tona, po shkoj mund që li jatë një për të. Darëm dhe qëtë si di ke me kërë. Ujte! Pasiv më do po, a? A mu i me hyp tësh? Alo, pasiv! O, miliardera, o! Ate lujm... Ate lujm... Gile? Gile, ping pong lujm! Ema SSA, me lastika! Ema... SSA! Ita... Kani slujmi boku zhoshti... Qi cerit... Mat mali bot e qim të une? Ku? Jo be ti. Jo be ti. E cu në ypi se po mjek policia, o shuki. E co më susit ma fund, e cu pej. A dhe tash me si pujnë qaj minivan. Me si jo fuz brego. A më dhe qaj minivan me si. Pusko policia që. A do me cuhet? Prit i kolë njerë, hajt! Qom t'i ka bre? Prit njerë, prit kani, kani, prit kani! Qom si i kolë?
A da nam je čera kju pa si pune. Ibniš ga. Ko je? Ko je se spačao? Ibni, ibni, može vidjeti. Pa čera mom čini ja da ti kačan. Futa! Kušku man trtok. Ština mrana, mrana, ština mrana. Ibni more. Vjero more ikem. A ti naće oven borga, a ti kiše nam ik pi bog i tim borg naće oven. Ibljena, ibljena. Či na tom to miliona prejašt? Pa ti morim, či to će miliona ta na... Stin mongi će vidjali. Hada mitak! Hada mitak! Gabi, ki počet film! Tač! Ej, ki počet film! Oh! Se deke more? Zdija s kao bo. Ali hip. Hajde. Ka pa na čan? Ali pošto mi njaj kaj je zbog. A ti je baza Amerikan već čita. Boš, ne ci. Ali moj hip. Pojce, to tako vera. Opis, opis, klama kjeran, ti se dbrojava. Če će pat? Ja te beram ništu, ej. Se tom kto pare i daš tu base. U bodni šta polis posun. Ujerim ovo. Pred. Pred ceške ili njerim. Štim čarki, čiš pomoća toga gav. Le, le šta se šum. Čo, če čuš kva čef me mor pare mor lako njeri, čo. A de jepni. Mo sam mi parfora ti gafi. Pomoća ti gafi. Ude je. A de čana dika. Čana, nzvicar. A, ik ma ik piktuj, ik piktuj. Je, lene, lene. Lene je tu. Kujina male, skušao se. Tamo je Amerikano. Aeroplan. Kaj tu, kaj? Mijeru. Lene aeroplane. Ili što je pora me aeroplana? Oh! I? Ku, čvar baleti ko boje. Kaj što tu cil? Hibni, imaš vidjet, hibni kjer, kuš doma ići. Či pisi, či pisi, či pisi, kuku! Mam, ope, ope! Hibni, hibni kjer. Pisi, pisi, a? O! Gut, gut, gut. Gut. Kuna, čovek što tu... O, kani, et kani deune, kani, jeste une sem kilom vet, kani, kilom vet, kani. Son himmet si polizija. Kani, vet në kilom, kani. Mere kafe. Hajde që këta marrë kafe. Rëjnë një shka. Multimiliarderat në qytet. Hajde. Po jina shu të eksplorojmë qëtë vend shuki se se kom eksploru halo. Kuku, shko mërë kjë veni? Bazë. Mësë jena aty në bazë. Bazë, bazë. Mësë është ati ku kryet misioni, bacë. Mësë atë e ushtria. Po dhe ku kryet misioni që duhet me indroj. Jo, nuk është ati, s'ma me meje. Ndo, këtë. U, s'ka është në konë kuras njerështu. S'ka dhe ertu. Apo, po. Po, po, që aty është ndo këtë ndroj që duhet me i. Po, manslu. Kuku, kuku. Po. Valla, që kam duhet këtë. Labës, qeku, ku përshkon. S'pa më shpik Unë e mekaniko këna? E, këtu dhe janë që. Toni e në mërë qëtu? Jo, po këtu për para me e kaniko ka. Këmë shkutë? E, këtona, këtona, qështona u kënë. Qështona? Ka? Edhe qështona? A, po. Këtu me hi? Po, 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 a mërë nërë të kërë henëm. Po, po, unë e ti e në kënë qështona ti ka? E, po që e këndi është super. Bravo, që këne jatë, po rap. E, edhe lifti e tash. Qe lifti? O, ma sun him... A, po mujsh mi valoj. O, ha! O! A se ki kryti qëtë mision gafi, ja? Ja, ja. Ju e një konë në shukin në jetë me helikopter. Na helikopterin atë. Sna, qënë të po është lifti? A me jasë, të në shumë. A, në, në, mësë ka shkallë për dikun? Në ka që mëre? Jo, ba që fa. E, në e se ndohet, po mujsh me prek të po është të në jetë. Ime? Qek tu, njësh, minus, dyt, minus, tre. Prekje, prekje. Opa. Brava, më shabok, se më sër. Shpo ti qysh me prek? Shpo mojsh me, a përshkëm gjera ka?
Çünkü mesleki bom. İlk on. Odjum bana. A u shkojmë që rëkon? Po bëjmë prej, kur zhjo? Hajde, prit. A që tu ki kërsita? O, o shkojmë. Ska, kur zhjo ish? Qa mërlo kjo kërsh tu? Eshti nga gabim, bre. Prit ama një për... 2 vetë, asi, 4 vetë. Së bëjka, keqës së bëjka poshtë. Ha magnu ma, do mi jepa? Pjapi, valla pak që të... Ipa mare këtu une? Ola, shit. Ma, mas Kris, ma! Am dën? Zdu! Aj, këtë në tema si. Sëm po vite. O, kolla! E ku për në qëtë që tu, ha? Ajde, u vini këtu ku ardhëm. Ku mu m'ka qit jasht e human lab qëtu? Ani po. Po vë me kani. Unë jam pi fillim, ku jam konë. Ani adhe me në obur. Shme orde. Shme orde, shme e ka ti. Shok më mërmeni su ka përgjë që ke video, më shumë në share, like, comment dhe shi e video në...